Ish-kryeministri i Malit të Zi, Dritan Abazovic, shprehet se zgjedhjet në Serbi nuk pritet të sillen ndryshime sa i përket faktorit shqiptar atje. Në një prononcim për RTS-n, Abazovic thotë se shqiptarët duhet të jenë nxitës të politikës së paqes në rajon. Me të vërtet nuk mendoj se ka me pas shumë ndryshime, si da qoftë politika në rajon duhet në shku në një drejtim paqësor dhe jam i bindur se Mali i Zi dhe Shqipëria do të napin kontributin e vet. Ish-kryeministri i Malit të Zi, tha se politika e shqiptarëve në rajon duhet të ketë një qasje të qartë europiane. Të krijojmë një shpirt evropian, cili do të mbarë tankën rajon ma në fund. Duhem i minru atë që kanë qenë politikat të 90-ave dhe duhen a me shku me politikën në shekullin 21. Sipas Abazovic, e ardhmja e shqiptarëve është në bashkimin e europian.